Përshëndetje miq dhe mikesha, jemi këtu me amvisën e shtëpisë, zonjën Luiza. Ça do na gatua sot zonja Luiza? Sot do bëjmë një byrek me spinaq. Me spinaq. Pra ka, siç e shikoni, ka dhe sofrën, që është tamam për këtë punë. E ta shikojmë, si i kalove pushimet, zonja Luiza, vitin e ri. Shumë mirë, u knaqa, më erdhën fëmijët, më erdhi vajza me çupe dhe me dhëndër. Do t'i urojmë U mblodhëm të gjithë së bashku. Do t'i uroj. Sigurisht, të gjithë ndjekësit e mi, gëzuar vitin e ri 2015. 25. Ua! E nga tërë gjithmonë me lindjen e mbesës, viti 2025. Tani këtu e kemi larë të spinaqen, e kemi grirë. Do ta hedh në një tas tash, se do të jetë çik djath vezë. Ja të shikojmë procedurat. Prit nxjerrja do të. Tani si procedojmë? Tani si procedurë, e kemi grirë, e kemi larë dhe e kemi grirë spinaqin. Dhe do t'i hedhim krip. Këto fakt do ishte bërë kur nusë, se po na u smur nipçja. Po, e kishte nisur nusja për ta bërë, por e zuri çun me temperaturë, tani po e përfundoj unë. Ju si keni qenë me këtë gripin, nuk ka kapur apo jo? Po neve na kapi këtu në Itali edhe. Mua s'më ka kapur akoma, po burrin po, nusen, nipin, djalin. Erdhi dhe vajza e zuri gripi, erdhi dhe mbesa e zuri gripi. Edhe i kam të... Më duket. I janë të gjithë me grip. Edhe dhe ata shi, do na bëjmë brekun. Tani që mos u zërë gripi, them unë për mendimin tim, duhet të jenë në lëvizje njerëzit. Po, ndonjë ashtu ulur, po kam gripi, po, se po edhe po pushimet kam gripi, ja. Po po pushimet kam gripi. Tani e shtypëm këtë neve kështu, me dorë. Ti, zonja Doriana, spinaqi nuk trazohet me lukur, jo, them për, për të hedhur këto, them. Jo, me edhe, mas me dorë. Si Benedetta, a? Dhe Benedetta kështu e bën, tha, unë kështu e bëj gjithmonë, tha. E, do t'i hedhim në dy kokra vezë, po deshe dy, po deshe një, po i hedh dy. Për miq, ë? Për miq. Edhe, i shtyp me dorë, më pëlqen më shumë kështu. Në rregull, po më pëlqen më shumë se edhe Benedetta që ka gjithë ato ndjekës, edhe shet gjithë ato libra kështu me dorë bën. Po tash nuk e di se nuk do ta bëj. Kjo është me kunj për ato komentet. Tash çdo gjë bëhet me dorë. Jo se ne do me kapi me këto që jo u bë me dorë, jo s'u bë me dorë. Do të hedhim me djathin, çdo gjë me dorë bëhet, edhe për fabrika. Djathi i bardhë është kjo apo? Ky është djathi i bardhë. Djathi i Lombardisë. Tani këtë longu do shkoj atje apo jo? Ky longu që do dali këte? Longu që dali nga kjo, kur të mbarojmë byrekun do t'ja hedhim sipër, që mos të fryhet. Un altro segreto. Si. Kaq, nuk e vrasim okay. shumë. Pastaj do shikojmë edhe si hap tuar petët. Në rregull? Tani i largojmë këto tashi pak kështu. Luiza. Po. E i hap me niseshte apo me miell? Jo, jo, me niseshte. Mm? Me niseshte. Po pse thonë që është më mirë me miell? Unë me miell nuk e hap dot se mbet peta si kopaçe. Mua më shumë më pëlqen me niseshte dhe gjithmonë me niseshte janë hapur peta. Ah, mirë që po bëjmë çik muhabet tash. Po baklavan si e bëre sivjet? Baklavan sivjet me thënë drejtën meqë i kisha të gjithë sëmurë, bëra një baklava të lehtë. E bëra me këto. E bëre baklavan dembele më duket. Po. Hmm? E bëra me këto petat e gatshme. Hmm? Por megjithatë më doli shumë e mirë, më doli po, po, dhe nuk ishte edhe kështu e ëmbël. Akoma s'ma kanë hëngër se janë të gjithë të smur, më ngeli në tepsi. Kush do le të vi? Kush do le të vi të haj baklava? Unë s'e haj të më bën keq për stomakun. Të shoqë këto. Edhe ka dalë shumë e mirë, po të doni hajde provojeni. Ç'ta bëja kot, më rrinte ashtu. Liza, ose Luizako. E di ti si quhen këto masaja, këto amvisat e shtëpisë në Itali, që merreshin vetëm me hapjen e petëve për të makaronave, të raviolëve, tagliatelles, e di si jo, quhen? Jo. Quhen les, pra edhe një herë ta korrigjojmë, pra la sfoglina, se nga të mos sfogliatella, pra la sfoglina, quhen gratë që hapnin makaronat, pra që bëjnë lloj-lloj, pra që bënin miellin me vezën edhe hapnin. Në rregull? Pra, zonja Luiza ishte përgatit për të bërë menun e vitit të ri, ë? Po. Po çfarë na ndodhi? Po, meqë m'u smurën të gjithë me grip, edhe ngela vetëm unë, edhe kështu që ngelëm bëra ca gjëra të thjeshta. Pra do të shpërndanim edhe Atë mesniku nuk e la sa bërë e bëra, se është tradicional për me tanë. Po, në qoftë se doni të dini se si bëhet, e keni aty në kanalin e YouTube-it, Doriana Azizi dhe Luiza Dori. Për të parë se si bëhet, atë nuk e lash pa bërë me të drejtën. Po, po, atë është specialiteti. Tani këtë byrekun, çfarë i bëjmë? Ja kalamajt me Ndodh dhe kështu. Me temperaturë. E nisi nusja, po e përfundon vjehrra. E nisi nusja, e nisi Anita dhe po e përfundon Lizako. Më pëlqen më shumë, kështu të më thërrasin në emër. Pse ka ashtu negative vjehrra? Duke jo se ka negative, por nuk dua, nuk më... Konotacion negativ. Nuk më pëlqen. Po, se ke një afrimitet. Në emër. As mami, as vjehrra, po në emër. E kam thënë që në fillim, më thirr me emër. Po, se mami një është, prandaj. Po, një është mami edhe. Tani çfarë po bëjmë të tani? Tani po hapim petën. Shumë të madhe hapi Luiza. Po po këtë po hapim një çik, se do këtë pecin një herë, këtë pecin, na trego një herë këtë pecin, të, në Greqi e di që ne kemi, po këtu në Itali, nga këtu. Këtu në Itali me të drejtën. Akllaia. Okllai po shumë që thonë Gjirokastra, këtu unë nuk kam parë që të shiten kastile kështu, por vjen te Obi dhe atje ka kështu nga këto okllai kështu nga këto të si t'i them këtyre të hodha kështu, edhe mund të zgjedhësh edhe aty të marrësh për A mund të bësh? Po mund të bësh, ka rasti. Jo, ha se mos do thoje të ndonjë turk ndonjë kështu. Jo, jo, ka këtu te këto Obi ku janë punimi i drasave, edhe aty vetë merr në një karistela kështu që vjen për pertë, ka dhe të holla. A e bën me porosi domethënë. E aty vetë e zgjedh aty e thua dua këtë dhe e bën. Këtë mund ta bësh edhe te ai te Leroy Merlin duket. Te kush? Te Leroy Merlin është një që kemi neve në Greqi edhe është kështu ose po te aty më duket është kështu për punën aty, për gjëra pune, është supermarket i madh për gjëra pune. Edhe atje ka shumë kështu Si të shobi. Ristela edhe mund të thuash mi pret me kaq mënyra. Te Ristela, po unë jam munduar një dy herë për t'i marrë dhe kur i shikoj kështu, më duket si me bark e nuk i marr. Këtë që kam unë, këtë e kam të mamas time. Sa vjet, pra këtu deshëm të dilim, sa Ah. vjeçar është. Ja ta shikoj. Ah, mamas time ja ka bërë dhuratë nënë e vet. Tash unë jam 65 vjeç, imagjino edhe sa ka. Vintage, 100 vjeçar po. Eh, 100 vjeçar. Edhe shi është, nuk është nuk është bërë fare i Jo, jo. zi fare hiç. E unë e ruaj si sytë e ballit. Kam një ditë, kam një gjë që çdo gjë që kam kështu, të vjetër ose të re, i ruaj. Nuk i lej të mi prekin me dorë. As kalamajt jo. Jeni koqire. Nuk i lej fare. Kjo është Si nga Gjirokastra. Mbaroj. Le të jenë kalamajt e vegjël. Kjo është i nënës e pik. E kam shumë merak. Jam mësuar me këtë se ja do vi një ditë që të hapësh petat. Çfarë ti hapësh, sa të mësoj. Po mendoj se do ngelin nga koha në ditë të hapen petat njerëzit thua? Po po. Jo, për shembull, nusja është e re, unë ja kam mësuar nëse t'i hapi petat. Po e mësove vetë, sipas Po. të tënde. Se Mi donte dhe Anita, tha mos donte Anita. Mi donte. Kishte qef. Vika eme tani më thotë, ma mba çuni ti t'i bëj një jo. Ik ma çuni se mos e bëj unë ti, e ke mësu tash i rehat. Jam thonë që di ta bësh. Shu, shu. Tash unë këto po i hap çik petat e mëdha. Po bëjmë çik muhabet, ë, se edhe Po, ne do edhe ikim. muhabet, po e kam shpjeguar edhe përpara që dhe bëjmë me tre peta siç e bën. Këtë plan një herë, këtë vit, si do jetë ai te YouTube-i me që pa shumë. Se Po di, bëjmë si e vështirë YouTube-i me thënë drejtën, nuk e di se çfarë ka ndodhur. Bëni shikim, më falni, bëni klikime, bëni komente, sepse po bëhet shumë i vështirë dhe që të dalin algoritmet e videot të Luizës, pra që të dalin sa më shumë. Nuk është një gjë e madhe, pra dhe ju e ndihmoni Luizën duke bërë like dhe komente dhe ajo ndihmon juve me tutoriale fala, sepse tani është ishte bërë një ndryshim që fillu, kanë filluar të mbajnë taksat, ë? Po. Dhe për zonjën Luiza që merr shumë rrallë, që merr ndonjë 2 3 4 muaj 70 euro, është shumë e vështirë të mbajnë 17 euro. Prandaj ka nevojë për ndihmën tuaj. Në fillim isha për 4 muaj, tash im ka filluar marrë muaj për muaj. Po 70 euro. Ah, me vërtet, merr ke muaj për muaj tani? Po. Po dhe muaj për muaj, 70 euro nuk është ndonjë gjë e madhe. 70 euro, të më mbajt në 70 euro. Atë po them pra që nuk ka leverdi, prandaj duhet kërkon ndihmën tuaj me like, me koment, dhe të shpërndani videot e saj te njerëzit që duan kanë dhe qef punën e dorës. Po tani ta shtrojmë. Tani do shtojmë të. Luiza ta shiu. Po. Tani, duke qenë se ti do t'i bësh të treja, nuk mund t'i bësh treja për një herë këto? I bën të tre për një herë, po Ah. unë nuk e bëj dot. Ah. Se i hedh një seshe më shumë, Po. hap një herë, hap E, tjetër. sa të lodhe më tre herë atë gjë bar. Po, nuk e bëj dot. Nuk e di pse. Atëherë ne do hapim dhe sa do hapim tani që mos e bëjmë shumë të gjatë videon. Edhe dy peta. Edhe dy peta do shikojmë pastaj. Mhm. Ta ndaloj? Po. Tash me si mbaruam ato petat. Para unë të themi, nuk është i zier, ë? Jo, jo. Nuk është i zier. zier. Shiko si duket. S'ka nevojë. Ja marrim aty, e shtrydhëm pra, lëngun e shtrydhëm. Po. Dhe lëngun ruajeni, mos e hidhni poshtë, se do t'japë bregut sipër. Edhe kështu do shtrohet. Nuk e bëjmë shumë të trash. Pastaj do të jetë edhe një dorë oriz. Ja edhe akoma se edhe më... Nuk ja më orize. Ti ja edhe akoma? Po, fin që këto lënga, kështu që mos bëhet si qull. Qull nuk bëhet, po ja që e do një çik ajo këtë orizin. Tani po e mbyll zonja Luiza. Po, tashi do ta bëjmë edhe nga lart. Tepsin. Këto petat je specialiste, ë? Paf, paf, paf i jap ato petat, pa kështu. Ta japët shumë mirë, apo është efekti i eksperiencës apo i mirë edhe i miellit? Tashi unë them se është eksperienca më shumë. Ai që do të hapi petën edhe mielli i keq tje, do hapet. Ka mësuar nënja punëtore, ë? Po, po. Apo është edhe mosha? Tash edhe mosha është. Sipas mendimit tënd, të vjen keq që këto vajzat e reja nuk janë kështu nikoqire si ato të përparme? E, më vjen keq se Të vjen keq më shumë për gatimin apo për punën e dorës, meqë merr edhe jetë puna e dorës? Të dyja, për të dyja, tani vajzat e reja, mos din të gatuajnë, ose mos din të shtinë, ose mos din të lajnë, të rrinë gjithë ditën në telefon ose nëpër kafe. Më duket që si absurde me thënë të drejtën. E me thojt shat. Po. Me thojt shat ata në atyre. Gjellën atyre, me ato thonjë. Pra, lë për të dëshiruar, ë, kjo. A, unë po, kujtova se do po. thoje më shumë për punën e dorës. Jo, për të gjitha. Vajzat e reja një herë duhet të dinë t'i bëjnë të gjitha, se vjen dita që do martohen kur. Hajde se kemi lekë t'i blejmë të gatshme. Tani më falni se do bëj edhe një petë. Tani. Pe, tani do të bëjmë edhe petën sipër. Na erdhi dhe Erula këtu. Erdhi dhe Erula që ta. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje miq dhe mikeshja, kur të ndërat e videot. Mikeshja. Erulën e kishim sëmurë me grip. E kemi dhe një çik akoma, po. Meqë erdhi dita për të ikur, u ngrit sot të hajë byrekun e nënës. Me djathë dhe ishte të ishte më mirë. E ka dhe brenda djathë. Ka brenda. O, apo po tote me. Tash kur e mbyllim i çik tani, e rregullojmë çik me dorë, të anësorët i fusim çik nga brenda. Kështu. Shumë mirë bëre. Perfect, perfect, perfetto. Tani, do të jemi rajë. Mos harro lëngun. Jo, jo. Po ta presim një herë, si e doni, doni shumë me trekëndsha? Si të duash. Po t'ja presim trekëndsha. Si të kesh qejf. Ja bën një që si kemi bërë në video. Si të, si baklavaja thotë apo po? Jo, jo. Kështu. Edhe si ato të pazarit. Po. E ke, na u bë çik i hollë. Të bëjmë dy kështu? Bëhet, ti llogaris në sa veta jemi. E, s'më Prite një herë kështu, pastaj aty ku bëhet, ku ka mundësi. Ja. Byrek trekëndsh. Mm -hmm. E që e bëmë që këtu, prandaj po e pres në këtë mënyrë kështu. Ja, kjo është e madhe. Stella, Stellina, la notte si avvicina. Tash ne që me që ta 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 kullojmë çik këtë lëngu që Tani këtë video po e bëjmë edhe që Lizi të mësoj si bëhet bashkimi i videove, pra të bëhet më profesionale. Okej? Ta mësojmë të. Tani marrim këtë, pra edhe një herë bëjmë kullimin. Pra nuk i duam ato fletkat. Nuk ta dani se po digjen dani si zeza pastaj. A, shikon pra, prandaj nuk i duam. Këtë, ça mund të bëje me këtë? Mund të bëj makarona. Mm. Mund të bëj makarona me këtë. Mhm. Kush ka ato makinën ose edhe me dorë. Po po, tani do ta shikoni te videot e mia se mora makinën që nga Italia. Si ta kullosh ti tash lëngun? Mhm. Dhe po marr dhe unë mësime, jo vetëm juve. Sa ti hedhim ujti, se këtë e hedhim që do peta mos të fryj po sipër, si na bëhet më parë po të që na fryesh byreku përpjetë. Ndoshta nga që s'pritej, ndoshta apo. jo. E, nuk edhe nuk e prisnim. Po këtë e mban çik më të butë. E lëngu i bën mirë, është lëngu spinaqit. Ja. Edhe vanja hodha. Kaq është mjaftueshëm. Tani do ta pjekim, ta fusim në furrë. E shikojmë rezultatin. Rezultatin. Rezultatin tani nuk do jetë si atëherë me atë sobën e parë, të kujtohet që kishim marrë sa është Diego Riçik. Do jetë i shkëlqyeshëm, sepse është ndryshuar dhe shtëpia dhe të gjitha. Tani prapë është edhe viti i ri dhe jemi çik si Si rrëmuj. si rrëmuj. Kur ke njerëz gjithmonë një rrëmuj. Po, sigurisht. Jemi 9 veta. Ah. 10 veta gati. Kjo është sipër se.